Kamza Basket është fituesja Kupës së Shqipërisë në basketboll për meshkuj. Kamza doli në finale përballë Tiranës dhe arriti që të fitojë. Edhe pse me më pak basketbollistë në dispozicion, Kamza Basket arriti të rezistojë deri në fund, madje her pas here dhe të marrë në dorë frenat e lojës. Tirana nis frikshëm në periudhën e parë teksa shkon në 2-13, 11 pike për si. Skuadra e Muhametajt jo vetëm që ngushton diferencën, por edhe kalon në avantazh 14-13. Në sulm nuk gabon Kamza, që rikthen avantazhin 61-60. Fjolla dhe Roshi dalin nga loja me 5 gabime personale. Kamza realizon edhe një pik dhe rezultati shkon në 62-60. Mbesin vetëm 9 sekonda lojë dhe sulmi është për Tiranën. Provon Lasku për 3 pik, por nuk realizon. Kamza mbron mirë topin në sekondat e fundit 3 herë radhazi dhe shënon edhe 2 herë të tjera për ta vulosur fitoren me shifra 64-60. Perioda e katërt u mbyll 14-11 për Kamzën. Në një Tiranë, e cila ka ndryshuar gjithçka. Është një Tiranë jashtëzakonisht e fortë, një Tiranë e cila ka mundësi jashtëzakonisht. Kamza që vonë kemi deklaruar dhe kemi thënë që do të jetë për kontent. Dhe këto kemi kallëzuar. Ka vite që Kamza merr nga një trofe që do të thotë kundrejt disa ekipeve me buxhet dhe me mundësi të mëdha.